A shtu si në datën 12 nëntor, qindra forca policie janë dislokuar në zonën e Unazës së Re, ku kanë mbështetur punonjës të IKMT-s për të shembur 5 objekte pranë rreth rrotullimit të ksheshi Shqiponja. Uniformat blu fillimisht në orën 6:30 të mëngjesit, kanë bllokuar rrugën Teodor Keko, gjë e cila nuk është pritur mirë nga qytetarët. Më pas, forcat e policisë kanë nxjerrë nga ndërtesa gjashtëkatshe banorët e prekur nga tërmeti, të cilët prej 27 nëntorit ishin strehuar nga banorët e Unazës së Re. Ndërtesa gjashtëkatshe pritet të shembet ditën e premte me anë të një shpërthimi të kontrolluar nga forcat gjinire. Në lotin e parë në Unazën e Re janë shembur gjithsej 40 objekte, ku më herët nuk kanë mungur as përplasjet mes banorëve dhe uniformave blu. Ha,